Erdhët ju, na stiruat ura. Jo, një, dy. Islami në Shqipëri po flasë si shumic që u këthye Shqipëria u bë muslimane, erdi në përmjet dhunës, pushkës dhe haracit. E pa kontestushme, nuk ka, nuk mund të thuhet sot që Shqiptarët u bën muslimane se kishin dëshirë. Jo, zotëri. Shqiptarët, shumica e shqiptarët u bën muslimane sepse një, nga varfëria. A e dini sa të varfër kanë qenë shqiptarët apo jo? Që të regoni prallë akotë më këtë? Qa janë, këto janë prallët është? Erdi Osmanët me tufa me lule. Si qerdi perandëria Bizantine që pushtoi Shqiprin, që ndërtoi kisha, ashtu erdi edhe perandëria Otomane e pushtoi Shqiprin, i përdhunoi grat, vajzat, fëmijët, i mori ushtar, i shiti, i vrau, i preu, i masakroi. A? Se këta nuk e them unë, këta e thot historia. Këta e thot historia, nuk e thot atë Nikola, unë nuk jam historian. Po, unë kam ledzu, ajsa kam ledzu. Dhe këto që themi, theme përgjithsi. Nuk erdi perandoria otomane me lullën Shqipëri, erdi me pushk. E para, e dyta, në qoftë se ti do doje të mbaj besimin tënë, qoftë ortodox, qoftë katolika, qoftë kudi unë, do paguje haraç të sultani. Një, edhe do qoj një djalë ushtar. Ose do qoj një vajzë që ta kishte sultani atje. Kjo është e vërtetë, s'ka të vërtetë tjetër. Leje çan këto. Roli kisha cili ka çan roli? Sajesa. Kto janë sajesa. Roli kisha ortodokse në rrugën e identitetit kombëtar. Cili ka çan? Ka qen tmerrsisht i madh. Pse? Ka qen tmerrsisht i madh. Ja ti përmend një emër. Ti u përmend një emër, një Fanoli. Një ndër rilindësit më të mëdhej. Nuk vihet përpara Fanolit s'ka asnjëri. Fanoli është figura ndaç kombëtare, ndaç nacionaliste, ndaç fetare. Më thuaj ti mua një njeri që është edhe politikan, edhe teolog, edhe klerik, edhe poliglot, asnjë s'ke sot. Sot edhe këto, se po dalni shumë doktor, doli ngelën duke dokoru prifteria, o xhallar, po i bën doktora, profesora, y, gjithë. S'ka ngel një budala, po bën, janë bët gjithë menë që më të shtje. Gzimi, po do të bëtë këndështu. Gzim? Ja, ta mbaroj unë, pas taj këndështu. Ok, hajtë mbaroj, po. Dhe, tjetra, kishat ortodokse, që janë ndërtuar, dhe mua më vjen keq që po e ndajnë, jo Kosovë, jo Shqipëri. Kosova dhe Shqipëria janë një, nuk ka dy. He, s'pa e po një. Kosova, fjala Kosovë, na ka ardhë nga Serbi. Kosovë, Kosovo. Kosovo. Serbë, Kosovo. Dardani është fjala që duhet përdoret. Dardani. Kosovo dhe ai flamuri. Tanë kena me thonë Albinit bja edhe ai flamuri që keti aty për muaj nuk është një flamur për ta përqafu dhe ajtë shumë. Që gjimë më s'po përnë zjarë një kërë të ti mu këtë. Jo, mbaj e tja të. Kjo flamuri shteti ta mu kërë, shakam fajnë. Kërë gjithë shteti ti ma pa i zotë. Kërë gjithë shteti është shqiptar. Ky është flamuri që keti dhe unë. Së shta i që ke atë. Jo, flamuri shqiptarëve është kurqezia, është flamuri. Pa më me këto në ka një shtetet, në ta shmina me të rikë njojët, edhe më në njojët me flamuri kurqezia. Nga e keqë, mirës, diskutohet, kjo është nga ana politika, është nga e keqëja, që të dalë në thelb të bisedës, perandoria Osmane ka ardhë me dhunë. Të lutëm me leje politike, në është leje flamurat, perandoria... Reduktohu në temën... Perandoria, ja, të reduktohu mund të. Perandoria Otomane, për mendimin tim, jo për mendimin tim, se unë nuk jam historian, po me qa kam dëgjuar Elina Kocaqin e gjithë historianët, ka ardhë në dhunë. Aja, opi fjallën pa gëzimi, se përdo më të borë ti. Po gëzim? Kur i referohem historisë, ne gjithë e dim, edhe Ridoani Dimir, edhe Mysafiri ndëruar nga Shqipëria, po. Prifti ndëruar, e dim që historinë shkruan të forti. Absolutisht, për këto pa gjithë në plëtsishtu. Lidhje me këtë një udhëhecës francez, komandant, i një orë, Napoleon Bonaparte ka shkruar, ka thënë, historia është një grumbull i gënjeshtrave të shkruar anë një kote caktuar, nga një pushtet i caktuar. Dhe me thënë, edhe Mysafiri i Prifti nderuar që u referu historisë sa e ka mësuar kështu. Po mirë, ju e kemi mësu kështu, ne kemi mësu kështu. Dhe me thënë,
ka shumë për tu studiuar dhe une për hirtë modestis dhe korekcis nuk ju referova librave të cilat une apo autorve të cilat une i preferoj po ju referova autorve përëndimori që nuk janë muslimat në fojë një pushtus që të vjen me lullet a kjo tem tjetër të përfundojit jo, po kjo tem po, se, përfundoj, edhe Bizantin me dhumë erdi edhe kishat ortodokse në dhumë një ndërtu une nuk thash a thash që kanë ardhë me lullet këtu Nuk, unë nuk i përmenda Jo, po e tregove shumë bukur E tregove e sot dhe shumë bukur I futën në pushtet Ministra të përfundat Edhe ju në Shqipëri Edhe ne në Kosovë Ne jemi një shtet Por në kanda Idealja është tjetër Realja është tjetër Ne dojmë Shqipëri një Po në fakt jemi të ndarë Se s'pëthu që si kina boj zëmet O këzim vetë sa i punë Kanë po, kanë shumë faktor Që të të imë është herë, të vanë, mështë i përzim Se pëthu që si nga kaldu shumë herë E patriota Së talëm të apërë vëndërgjësimi Ne nuk po flasim për idealin Po flasim për realin Kosova së do shtetë, Shqipëria shtetë Kemi qenë një, dharë zotit kemi prap një Por jemi dy, realisht Aktualisht, realja tjetër Absolutisht. Edhe jo Shqipëri, edhe ne në Kosovë Kemi përjetuar periudën e erët të komunizmit Bilet e ju ka qenë ma agresiv Në vitin 67, në Verhoxha e Paçpall Shqipërin shtetë pa fejk Shte ndaluar të gjitha fejk Konkurencë ka qenë e besimeve abrahamike Komunizmi edhe sot është Jo, i kishte luftuar në Verhoxha Shqipëria është pas shtetë atëherë Për deri sa në trevat e ishë Kosovës Komunizmi ishte më perfid Zbatoj metoda më perfide Për tu përçafuar nga populli fatkesir shqiptar Shqiptarët me krenarin bureshin Me komunizmin e kaluar Me krenarin interpretonin teorit dhe historit komuniste Kunder perandërisë Osmanë dhe Turqis Ne në tekstet tona, shkolla tona Kemi mësuar, ashtu si po thuni jo Perandërisë Osmanë na vrau, na preu, na imurgjem dhe vajzat Kështu kemi mësuar Por sot kur u rritëm Kur u hap rruga e teknologjisë dhe informacionit Kur dulen pa historian të ndritë dhe të shkolluar, e kuptuam që na kishin mashtruar në periudën komuniste. Na kishin gënjyer. Do të thonë ne kemi mësuar gënjeshtra. Në fakt, po Skënderbeu si doli kështu ka? A komo si vishni diçka ta si gëzimit. Gëzimi përmendë ai Fanuli, ne përmend disa figura të mund që luajnë rol kësh në formimin e shtetit shqiptar, figura kombëtare të mund Toxhollar musliman. Ne nuk kisha dashur, jo, për hir të respektit të mysafirit, nuk kisha dashur me bëh ndo. Po si nuk kemi pas? Cili apo ti? Unë nuk kisha dashur me bëh ndo. Udhëheqës shqiptar musliman dhe krishterë. Kemi pas, na kemi pas Hoxhbolla Tasinin, Mullaj Drezilanin. Është për bëjmë. I kemi pas ideolog dhe themeluesit të shtetit shqiptar edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. I kemi pasur mos ta harojmë Haxhi Zekën, vëllezrit Frashëri. Pastaj i merë Prizrenin dhe gjithë të këta të cilë kontribuan rrujtjen e celulis tonë shqiptare kur duke i rrujtur bashketesën dërfetare, unë jura asisht e përmenda bashketesa dërfetare në trevat shqiptare nuk në asollën të huaj asot të qeverit as Kosovës as të Shqipëris ato e kishim kultivuar me shekuj me radhë kishat të cilat janë ortodokse katolike dhe